Po nuk po muj. Zënë që jetë janë e flak dhe shuqës, bë. Që ja ki në motë, Natë e ke Nuk ja kam inati kërkujna. Çdo humbje, çdo dështim, më ka bo shkollë. Të bëhet dora me ngri 500 herë, ajo s'është edhe zi. Po, Unë a? kam qef me gjytë që shtë. Pasha që të natë që pa vjen, bukën me ujë e kom hangër. Nuk kisha. E me bo, ha më ma në që to, më ma dhe që to, ha, si më ma që plakët. Mirë se erdhe e mështerike. Mirë se ju gjeta, jo mishterike, po unë sot e kum lënë gazetarin edhe apo më pranon punë. Me shumë kënaqësi, vetëm atë pëlqe puna. Po Kjo është pak shumë, punë e e, zëshme. tu e marrë parasysh që je njeri shumë pozitiv, unë kum vendos me ardhë me punu me juve. A dhe për e ku, ta A po mëson me punu? A peshe një femër shqiptore, a kom hoqë gjithë se femër shqiptore dhe mashë shqiptore që kim vëllezër edhe motra, më të mirë e më të poshtë e më të sinqert ku ka. Pa shta po më një më jashtë perëndimi më ne morë. Po të dhime njashtë. Vallaj seriozisht po. S'ki faj, valla. Po, a po më tregon tash qysh me punu, unë qysh me ja nis me E punu? vallaj mas pojt, qillin për të me morë atë mojën të vogël. A që ta sunë e Ja, qaj? po ja të madh, Shumë i madh. për të madh si jetë, se Jo. është i vogël, hiç që thonë. Ty jetë vogël, që shto se kë, Po. kë për ka fjalë s'del, ja nisën biçitina, Okej. ose që kjo është as i ma, as i vogël. E unë po du me ditë tash ma shumë për shefin tem, për përvojën që e ka pas shefi jam punë. Në këtë rast, jo ma Klaudi, shefi jam. Çfarë punë, çfarë përvoje e ke pas këto? E, këtë punë punoj që 23 vite, Po, e të prezentona unë jam Ar- Arben Gashi, vi pi fshatit Llapushnik, po veprimtarinë time ku zhvillua e zhvilloj në Komoran, që so vite. po. Edhe k- me k- klientela ime e din këtë që jam i Komoranit. A unë jam i Llapushnikit, i grykës legjendare Llapushnikit, dhe më në thonë. Në rregull. E, Këtë punë e punoj me shumë pasion. Humorin e kam hobi, punën që e punoj e kam pasion, edhe du fort këtë punë non stop kur nuk nona. e pse bash me, mot, me motora? Po, kjo është firma Shtill, është e, firma më serioze, firma më e njohur në botë që është, edhe kështu që me firma serioze kam që me punu, Po. edhe me mështëri serioza, me vëllezër serioza. Po. Serioziteti, pozitiviteti, e, gjërat e mira e, më kanë sjellë të ku jam. Unë pëlqen. Po, a po na tregon pak em, për përvojat që i ke pas këto cilat ka met ma shumë mend gjatë këtyre 23 viteve? E, puna me shtill që kam provoj ma shumë, shtillin të bëj të bollah me ty, Po. të bollah me ty këtu, bili bili edhe edhe kam me montu, të bollah, Hajt, po bojna llaf edhe po punojna. Po, po bëjmë llaf e muhabet. Po, A, edhe unë po marr pak zanat. Po, kismet, veç që do të më me vëmendje se ke Okej. puna puna huj gjithë duket e lehtë, po nuk është e Po e lehtë. lehtë u do ka. Një cik rrem i vogël, po këtu të lën e, është rrezik për për Po. shëndet, mundesh më pre, mundesh më vra. Po mundesh që ma keqe që mjaune me shtri që ho u kry, Po. edhe e shkon mal, edhe mund më nervozu, edhe mund me orë në jafar, që me një fart, në e me mostova që që pat ka të a tjetë dorë. Për Po neve. se më ka bo motori, më shku në mal, i ku marrë 50 punëtor, edhe është ka gjatë E rrezikshmëri. çka më ju thonë unë aty në kur të zimi ndreq Kështu motorin. që duhet me bon përvojë ka gjatë madhe. Po. Po, gjatë më Klaudë më se në mënyrën më të mirë të mundshme, se unë e, nuk ju marr këtu rastisht edhe të së më kam mësu kërkosh. E që shumë sove të kur s'më se. Vetëm nevoja. Për çdo sen, vetëm du me lim nevojën, kështu që e, E që është besu njerëz për marrë me ndreq mo- motorin të te edhe pse ti s'ke pas përvojë. S'kom pas përvojë, alla, ja, ja 6-7 vjet, a 10, që të po të kallzoj det, bashkë mirë që ma boni këtë pyetje, kom punu pa pare. Po, a? Kom punu me Pa hunë. pare. Pa fitim, E se... që ka shumë e ke dosh, a çka t'jep motiv për me punu Je, këto mos që shkëpon mos pa got ka pare? zënë pa Se pare. na shqiptar pa pare, di qysh. Marak e kina. E kena pare, marak. E, une, kur shesha amatorin, e, ma marrë kemeni që ka probleme pak në vogla, Po. edhe i lipsha shumë pak pare. Po. Po ko hinsha ma fellë, ma fellë, ma fellë, nuk gudi qa një herë, edhe nuk kam shprehi që një herë kur të foli, edhe e maj fjalën. Po, Nuk kam qenë me konë i luhatshëm. po. Po strik, sak egzakt kam qenë me konë, ku të foli fjalën, të thonë çmimin, Po. edhe këtë punën. Edhe kam dë, e, dë veti pak ma ndryshe se mjesht e tjerë. Cilat janë Pse? vetë ndryshe tua? Je mështëria, unë kam kallabllak gjithë. Kjo, kjo është servis ekskluziv. Këto kam full me njerëz non stop, nuk muj me rregullu. Mështëris motorin më një herë, I tham, kape temin, krye punën, ma kthen. Jo vetëm aturën, Hilton, kam Hilton ndryshëm, kam zhabica e muna me po edhe pak ma vonë i kqyrëm. Po. I tham, krye punën edhe kur t'vish e ki hazër. Kështu që nuk kam qef as me zot ditën, po kam qef edhe me ndihmu njerëzve, kam qef me konë person, person me zemër të madhe, e me besu po. njerëzit, e që po më besojnë, që po më dojnë, që po më respektojnë. Nuk ka ditë që s'vinë gjinja, njerëzia, vllaznia, për pikë qefit. Veç me ndreq ditën Sot me juve. Sot pata prej Tetovës musafir, një pat pak punë, tre, 300 orë vetëm me marrë foto, video, është kënaqësi, u ndjenjë e mirë. E, Nëse... A ke pas përfitime, se të kemi pa shumë të angazhum TikTok. A ke pas përfitime prej TikTokut? Përfitime, po më ka bon si jam viral, jam i njoftun dhe tashti kam punë jo me vetëm me klienta lokal, po edhe me treva ndryshme të Kosovës. Për shembull Maqedoni, Shqipëri, gjithë i kom hua, tham janë vëllezërit e mi, ata më vizitojnë shumë, edhe a tregojmë çdo. Unë kam marak edhe, edhe me bolla, po edhe, edhe me punu. Po. Edhe, edhe bëj punën, e, kurrë s'i nënçmoj mjeshtrit, kolegët e mi që kam, që punojnë njëjtën punë. Edhe pse keni marrë famë kogja shumë, prapë ju mbetni i njëjti edhe modest, siç po muj me vrejtë edhe unë tash. Më keni po, unë s'kam nevojë m'u livdu, as nuk livdohem asnjëherë. Unë e falenderoj Allahin, që më ka dhënë këtë mundësi, me më dash vëllezërit e mi, me më desh kjo shoqëri e madhe, me më desh kojshitë, të gjithë me i bo të lumtur me këto duar të arta, duart, duart janë gëbavta, po paret i kam pashta sikur loti. Po, do të mi pas pak durt nashta të grituna, pak të zhytuna për me pas një pare ndershme, besoj. Qa, që fjalë, s'ka fjalë, është, kjo është e vërtet. Po, qa kom hek gjatë tyne këtij rrugëtimit, me tregu 24 orë, pa nalë hiç, nuk muj. Nuk muj me tregu se kom hek shumë. Po pa hek, s'kisha mujtë me ardhë këtu. Edhe me pasarë, se ka shumë njerëz që dhezin TikTok, Po. në rrjetet sociale, po binë më njëherë se nuk e din E ti qysh pe mon? Qysh pe mon viralitetin? E maj se ka hongër gërbaçoga. Kom hek me gërbaç që kom bo senet krejt, çdo Po. sen, çdo sen, çdo humbje, Çdo dështim m'u ka bo shkollë. Po 23 vjet a ke mendu ndonjëherë me mbyll lokalin, me thonë s'po du me punu? Ka që nervozohna ka e tepër, lodhna sene, po pendohna menjëherë, thamë qërët, mi ka të minjat lumë Allah, po Allahit përvën. Edhe me pas, edhe mos me pas. Edhe të vjen ka, ka që vjen njerëz me tendencë me dorëzu, po ti du me bo edhe ma i fort, Po. Edhe mos me dorëzu, edhe, edhe, edhe me dalë përballë, si të mirë, si të keqit, se nuk vinë të veç. Po. Njerëz me të buzëqesh, vinë me nervoza, vinë me po. mënyra ndryshme që as i përmeni, po unë i kaloj, apo dhe, po, edhe, kur i shoh njerëzit që s'janë për mua, se tipa që vinë me tendenca ndryshme, mm -hmm. nuk merrna fort me ta edhe në mënyrë taktike, I largoj edhe nuk kom qef afër veti mi pas njerëz që janë negativ. S'ki faj. Që rrezatojnë, Shumë... që reflektojnë negativitet, atë njeri po, nuk e du. Kish me qenë bota shumë ma e mirë nëse kish pas shumë ma shumë njerëz si jo pozitiv. Po tash po du me të pyet eh, shefin MacLeod eh, për punën e kapeles, se gjithmonë je me kapele. A, po. A na tregon historinë e kapeles? Kapela kam edhe një këtu, kapela... A po e ja promo, mos jo bona punëtore që tjetër, Hajde, me shëndet e bojsh e gëzosh, edhe e, është amerikane. Amerikane? Po, 120 dollarë, me shtëri... Kjo si uniform llogaritet me punu këto, besoj. To vetëm unë e boj. Edhe unë prej sotit. Jam i identifikur me kapele, kur të shkoj. Në Babakin Shkop shkoj në, në Shqipëni, që të më shohin me kapele. Po. E pa mojshme po më në rrugë me marrë foto video, edhe më njohin bazë kapeles. Po e ke dash gjithmonë famën kështu me të pyet prej kur ke qenë në në fëmini, a ke mendu se ke me qenë kaq viral ndonjëherë? Mirë që ma bone këtë pyetje, se me mi vënda pyetje të koke gazetare e shkëlqyshme. Faleminderit. Pozitive. Shumë faleminderit. Kompliment. e, kjo është pyetje shumë e bukur. E, në, në 300 milion mënyra ndryshme e kisha menu që muj me orë, me, me arrit diçka, po në qëtë pikë që jam kur jam. Veç që falenderoj Zotin, edhe ishalla ma jep shëndetin, edhe nuk ma ban mundësinë me mshel lokalin me ikë në perëndim, se perëndimin, gurbetin e kam mas mërzi. Po, a? Ti s'e mendon jetën atje? Kur një jetë se kom hjek shumë, kem shku zhak këtu, kom hjek, kom shumë sfida ndryshme kom kalu, që as muj me t'i përmen, çka po. kom hjek për me ardh ktu edhe me mshel derën me ik jashtë. Po cila ka qenë sfida ma e madhe? Shumë bre, s'di çka me thonë. Se edhe dëshpërimin nuk më pëlqen, që absolut. Nuk luana, unë absolut nuk luana, edhe nuk dorëzona, se m'u dorëzu njeri është po. për e hup tana. E, e kom ditë që kom me marrë një e mirë prej lumit Allah, se që 23 vjetë shumë kom hjek, merre me men kush kisha në Gjakovë, ma shumë të menjëherë, se i mi konë zere për nën zera, uh mhm. -huh. pasha që të natë që pa po vjen, bukën me ujë kom hangër. Nuk kisha, nuk kom marrë në punë, me punu se të isha në më shit Gjakovë, unë jam konë hafif dhe i zajshëm. Nuk ma deke, ranë me shku, në ranë ku me shku, le s'kish, shkollë s'kisha kry, o doke me zër, e banesës më ishe pa pagu, bukën ka orë një kojshi jemi. Mm -hmm. Besevi që s'ka kojtë në zonë, që bukën me, nuk, s'kam hash pare. Nuk kam pare. Domethonë çdo sen e kom bo me vujtje, me sakrificë, me hjekje, jam ardhë që të jam. Pra, jam prap ai që jam kohë, nuk ndryshoj, domethonë, si me famë, si pa famë, jam i njëjti. Bile, bile, kom qef me konë hale ma i sinqert, me respektu njerëzit hale ma shumë. Edhe unë... E kemi vrejt sinqeritetin tënd shumë, sinqerisht, po të them që E kemi vrejt edhe pozitivitetin tënd që po e shpërndan nëpër video edhe po na bën sado pak mu hek prej stresit kur pe shohim dikon edhe pse është tu punu, edhe që ka shumë pozitivitet, po na jap edhe neve vullnet për me punu kur po dëshprohemi. Faleminderit shumë që ashtu mundohna edhe unë jam i krijun, jam falenderoj Zotin, unë rrjedhi prej një familjes shumë të mirë. Ne jemi familjarisht. E kujna, prej kujt e ki trashëgu ti këtë pozitivitet? E, babgjyshi jem u konë Idriz Misin Gashi. A ka qenë? Tonë e din Idriz Misin Gashi kush u konë. Tonë unë jam i Nuredin Idriz Gashit. Domethonë i fshatit Llapushnik si fshat është i mhm. mirë. Uh -huh. E kabilja jonë ato Idriz Misinit janë të përmenun në zonë. Edhe unë më ka ardhë mundësia, pse mos me reflektu, pse mos me pasqyru kulturën e familjes. Që kam. Po edhe familjarët e juve, a janë mirë me motorra diçka kështu, a i vetëm jo? Prindi u morë, po jo bash sikur unë, u morë, e, ai ka pas marak motorat, e jo rregullike këshive se bepav, i bike motorat, unë qaq, pi pasioni që kom pas, kur shkojke në punë, e kapsha motorin e qelqa. Po. Po me mshel s'di qa mirë, e di ke me njëherë, i hangësha vëlla da thonë pra, dhe dhe shpinës, po mu kanë bo këtë men. E kështu që me, me Klaudi me sa ka mujtë me vrej, s'po thom seriozisht që tyne që po na kqyrin, vllaznive, edhe shpresoj edhe shfrytëzoj rastin t'ju them që nuk muj komentet me jau kthy të gjithëve. Po vllazni, po vjen keq, po s'muj se më shkruajnë shumë, se s'më çel. Belikja Bukurosh, ja paska shkruar për që një javë ditë ka thirr rregullisht. S'po mund jau çel se kam shumë myshteri. Deshta me thotë tyne të rive sidomos. O rini, mos dëshprohi, se më e mirë edhe më shtrejtë si, si liria, se veni jonë, me Klaudi për përvoje e ka. Nuk ka në botë. Provoni në perëndim, provoni jashtë, po në Kosovë, me vendlindje nuk ka. Edhe një punës që t'ja nisni, mos dorëzohi, po merrni me, me vullnet, me zemër, me ndjenja të mirë, Zoti ta jep ato që e po. meriton. Ato që e ëndërron vetëm me punë, po m'u dorëzu nuk bën njeri kurrë. Nuk bën m'u dorëzu. Çdo sen që e foli, nuk e foli me të nine, Po unë e kam me të provune. Dhe thëmë që njeri për me kone i fort edhe pa i provu tri sene nuk po nuk po ja dike rëndësinë edhe jetës. Pa shku në spital i herë, mm -hmm. pa e vizitu spitalin, burgin edhe vorrezat, problema. Pa i keni provu ju këtu? Po, hide ka pak. Spital ku pa shkojshe, A, shka pa dike në men ku kush në jeta çfarë vlere kish. Sa shtrejt ish jeta. Mërë Allah, këtu 100.000 kasavete të loshe kam, ku shkesha në spital, veç një dëshirë kom pas, veç është më qu. E burgin s'e kom provu, po kom ni, ishalla kur s'e provoj. Ishalla. Edhe ishalla ata që janë në shën, në shën, sa ma e, shteti jonë, ja vletojnë, dhe në burg ku të shkon njeri, e, e din çfarë vlere ka liria. Kur shkojsh te vorret, valla ftohtë, dynjaja krejt, e din që që aty ke me shku. Pa. Që aty kjo është, kjo, kjo po. aty që pe shkelëm, nesa, ku më konë që aty. Njeri është... Sikur bryma, sikur mjegla, fip një rreze dillit, fsht, zhduket. Po. Shka jet, jesin vetëm veprat, një histori e mirë, në arhiv. Në arhiv, nëse e kqyr dikush edhe ato. Po. Kështu që veprat e mira, e, sinqerisht po thom, edhe po tani më ishin shumë, se dikush ata se s'ka gole. Mm -hmm. e, temeli i mirë, i babgjyshit, i babës, shumë më ka bo të lumtur, shumë më ka nimu në jetën e përditshme. Po. Pse? Leja motorin, leja ato, mos u tut, se është i familjes mirë, është familjes ndershme. Domethënë, prindit pja shahojnë edhe për vdekni, rahmet i pastë shpirtin, në rëdini dhe rëzgoshi, më kanë rru një jetë, edhe më ngën, po kjo është jeta, që së sësoj. Po jeta. Kështu që ja kom pohojnë, jem të ja pohojnë edhe për vdekni, se njeri i mirë, ju ka nimu njerëzve shumë. Po tash po të kthehet për të mirë, besoj veprat e babait tënd. E, kështu shefi MacLeod, tash po du me të pyet nëse më ndodh mu najherë me met lokal në vet, ti ki do, do thënje që na i ke lënë pas, cilën thënje përdor ma shpesh? Ku të vjet dikush që s'mund e nërejt, për shembull, që sa kisën, që sa kisën, për shembull, që sa kisë, po tha një unë e me mrej. Tash e kom ha atë atë thonin, e keni edhe vetë. Po. S'ka, s'ban, s'muj, s'di, e kom kogja shumë mërzi. Ato janë katër fjali. S'ka? S'ka, mos e go, s'ka, pse mos e po se ka ballak të gjitha ka që për Okej, një. po. S'ban, s'ba pa bon. Kur je me Klaud, je viral. S'muj, do të me mujt, valla, se të vinë punë, do të me mujt, do Po. të me pazu net. E s'di, është kogja mërzi me hon s'di. E vërtet, kjo gjithçka bëhet. Nisja, me u nisja, nisja çdo senit se ka më bo, edhe kë po do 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 hënë s'di, po lype nevojën, mëson dikush, mm -hmm. mësohesh vetë, vetë vjen për linja tash në një ndjenjë të mirë që kemi rregullu dika, diçka. Po. Kështu që e, apo e veti, këtu punu. Edhe edhe kam e kam motorat e, jo që më nreq, e veç me alon dorë. Kur të bëhet dora me ngre 500 herë, ajo s'është edhe zi. Po, Unë e a? kam qef me gjysë kështu. Edhe humori pa të ka zemra, ma dhe lushka më të shpirti, ma dhe zemra. Pse i Llapushnikit të konë edhe legjenda cima. Po. Pa ke rem, pa më rrok nuk ba. Pse mos e bon edhe me humor me përzi? Shukur pa shukulim, pse me mi gjithë kajtë sot mirë A shka ke ba? mendu ndajherë me hy në këtë pjesën e humoristave? Ja, ja, nga, unë si dalë që tash ta lidhi, rahmetlia jem baba theke, mas shumë më bo aj që si je, se nuk jet asaj që je. Kështu unë jam që këtë që jam, unë jam McLeodi, mjeshtri më tërshara viral, edhe pas thojnë më i forti je në në Ballkan, po unë nuk tham kur je më i forti, kur jam në juve më vlerësu. Unë Mendoj që je ma i fortë se për veti nuk njoh ndonjë mjeshtër të motorëve. A pënin më shumë edhe Po edhe që po ju njoh veç juve, edhe punën nashta nuk e di që e bëni, se s'kum pru naj motor me ndreq, po I ke po, në mjafton, internet. po. mjafton që je njeri kaq pozitiv. Edhe po du me të pyet tash për ndonjë përvojë me mishteri, a kina një që s'ka me të men, kështu që s'u harron. Po kam mështere shumë, valla kam e, që vinë për Maqedoninë vinë shumë. Apo? Po, që që Bile se të burë një unë i ke, o, po se o gëzu që s'ko i ke bi emocionin, po, të më mene, o, ma pruni zoti me të po live, e se kom besu edhe me deka, s'me kam kukë, me se po live. Bash është dha? Dhe qysh unë jashtë se po bre, edhe më vlerësojnë gjina, dhe qysh, e, ma i madhi, ma i madhi, më bo me qëtu sene, dhe qysh edhe, së më duke interesant, shumë më qojnë nalt, edhe nuk për kundërzi nuk rriti menën. Shumë njeri thjesht. A për një emën, veç e falenderoj Allahin edhe ndjekësat, shikuesit Po, e me që po. marak së mjetën. Pa, po na Edhe sot tregon me një dek. histori, e kum dëgju, që ke tregu për një plak që ta ka pru me ndreq motorin e burrit vet. Ko, a peta. Po. Tregom edhe O, më se kon marr. ploka, o kon ploka, e pe. E, kon shumë interesant me thonë. E kesh pas një motor të madh, a ne koloe. Që të që të edhe bojnë Allah, një ulim, ko që e babo me po. Edhe ka bojnë llafi i madh. Tha, McLeod, tha, kom një, tha, edhe kom po unë, tha, nga shapa, tha, më tha, se plakën e kesh pas dhe shumë. Tha plaki, tha, më tha, unë, tha, kom një, bëni McLeodi, këto zoni, pa, ma thori me shku më manë që si babaloni ma. Që si motori ju kona? Ah, motorin, tha, me shumë më nreq, tha, te McLeodi, tha. Ondër s'ka po. A unë dhe kesh po ploki, i plokës. I kështë në plokës që matje. Po. Pa vjen, thash, oj, Luke, bre, më që bre, kësh ka mi bu, ku më janë gjitë, i më që me pas ka pas godinat e sene, se s'kisha që më morë se ploka, është ka di me dhezë. Po. Luke, ja tha, di me dhezë, tha se rahmetlia, tha, ku, ku, ku e ka dhezë, tonë, tha, këtë ka tonin, tha, peshe që ke. Një burë benzin, tha, kam përzine. Tha, veç a mund ma nrejsh, tha, me bu, ha, më ma nrejsh që tonë, më ma dhezë që tonë, tha, si më ma që plokë, tha. El hesh mu, el, ja. Thash pa hinë ty me në Po. E, janë re që ajë s'bese ke heq. Të një erë një djoli e kështë po në Gjermani, e që erë me to. E ja dheza çfarë gëzimi. Oj, zoti, motra me. Ku erë mas një javë dite? S'kish pas ditë me dhezë, kish pas gro pa ule. Ah. E kish pas blloku, tha, o, hash e lokës me me rëngë dërë, ma ta unë, më shka, më shka vera, ashtë të morë më ta dhe pore, si Po. më kërra. Po. Tha, Luke, tha, ish pas kërë ish pas, ish pas sorë Luke, ja. Nervoz, ka menu që s'ja ke Ku, tha, drejt motorin. Luke, tha, se më bë më quaj Roshoni, tha. Se pasha zotën e Luke, tha. Nuk e di, tha, u nxori, po, të ke pasë të. Çfarë moshë, tha, e tha, ka pas më hallonin e duar, tha, ku, ku i kap ke kit livreke, tha, shti ke plugën fell, tha, u qartë ke, tha. Tha, me në gjë qysh se me bë me orë, tha, në dyve, tha, në, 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 batë vete, tha. Po. Ku e posh, i farë me kërësh, i ma lap, duke i kish pas qëto, qëto, i kishin pas shumë këto, në sjellës, ku është të kësa ullës. Tha shumë shmori, la e herë. Luke për resë ban, ja në resë, hajë shumë e di që ku bjek me ta. Po, a? A për telefon, dhe ja ma una blok. Luke me orë Pa të janë shpije. drejtë që ma sura atua ja me motor korra. Jella rahatu, tani më djoli vem ka thirë, tha, Allah hile, tha se, mos janë resë më, se të lashë zotin e ka bu, ha. Po. Po, tha, po hin, tha, pa pa zhurmë, këshia, tha, në zaval, hapisojna janë, tha. Pa, pa më në që që ploki, tha, të jo, zërë, tha, vong, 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 tha, të lashë zotin e këshia, tha, po më thujnë, tha, a, qatë nënë të unë në ale për zotin, Po. po, ha, se në mund qofa. Pi që e kënësh, tha, u qorë, tha, baba sol, tha, nënë në përabër. Hash, vallo, s'di çka i baj. Bima hash ljoka, i hash, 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 veç t'ja noli, hojnë, fek, me dhezi dhe s'ke veç ka pak e marrë. E mirë, pra, ja pas që bo qefin. E kështë që vëllai ka shkën kena fol me Lokën gjithçka e shkon në men shkon si ku me ku moshkë. Po, a? Hera me lia, tha, kun, tha, burr, tha, taman burr da i, tha, që ka shat zotë, tha, ku bërtit ke, tha, shka i kemi livru me ki, tha, nuk alë, tha, 500 metra, ku koll, ka ka, e di që do kemi aqe, ba, ba, me ngoha, si kur pa kemi aqe dyrë, tha, nuk ku i maha, më bi, më silke, tha. Shtatë gra, tha, i ka pos, tha. Shtatë gra. Unë tha e teta, kishe e vërteta, tha, mu rruj, mu rëcungi, tha, edhe mu, edhe mu shka jeta, tha, pa Edhe tha. apet e pas ka dashtë, edhe pse e teta në ren, apet të këshyrë me ndrysh motorin. Shumë ha maroki jam, tha, kom dhesë, tha, i det, tha, ju më shku, ha, te vurë, tha, kom lënë, ha. Motorin? Po, tha, dhe që i bajkën, ding, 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 te vurë, pa e quhet, mu. Ngija motor. Tash luk, luke. Edhe ti pak kishte kom bo këtë thëre, e, që kom ka këtë për gjysë, e, dhe më kom në qef këtë dhe më material ka pak. Po, Se hargjohet. Edhe, edhe më vjen mirë edhe i dëshiroj çdo të mirë edhe vetëm punë të palosme, edhe suksese gazetarëve. po, po. Edhe inshallah E- keni fatin edhe bani vetëm vetëm me njerëz pozitiva. Po po bani- mundohemi, po mundohemi në kërkim të njerëzve pozitiv jemi, po po du me të pyet a ke men, a ke menu në herë me i kapuqin? Ja ka kapuqin, mos mos sjell se e, kapuqin e kam mërzi vallai. Pse e ke mërzi? Ma ka lënë më në dashaia se puna si e, më ka po shprehi. E do dashai kush është? Ja, e ku një sebep. Sebep? Po, puna si puna më marrë se klientela ime më ka lënë këtë. Po, a? Kapuqin, po. Edhe kapuqin më duket dyqysh që kom me konë pa tesha. A besa veç gjëm këtë bi. Po. Veç gjëm këtë bi. A të ka ndodhur në herë mu kthy prej rrugës, nëse Ja, ja, ka ja, rruga ja. kapuqin, mos marrë në punë pa kapuqin. Bismillah si të qona, bismillah si të qona, kapuqin gërrëk, i një sytë e lojnë banje, e me kallaj lak, kamarak dërrak, mos tesit mi nres, po të tesit i kom shumë frikë, po do mi hik. Se ti be Pse? problem gruja, pa, pa deu kështë më jase, më e keqe, Ma i keq? po edhe edhe ma kllavët pa më se po vinë s'ka, atë se klientat po vinë, maje, maje, maje. Po. Po herë, atëre. S'kam vjetë shumë, ne. I kam do ka gjë kalla blak, po mi ka shku gabim, po më duket. Po dhe se kështu edhe në pozitivitet, po do kështë Ja, vallaj për pozitivitet, kështë po tham, kush ka negativitet, i kisha thonë me shku me gjumë n'det. Se negativiteti nuk sjell gjëra të mira, mm -hmm. vetëm e shkatërron veten edhe një qelizat negative i shen qelizat negative reflektojnë negativitet edhe mm -hmm. zgjojnë ka humnera. Kështu që po. pozitiviteti shumë i ndihmon njerit. Ti po qeliza njeri i kontrol, ti e mirë. Po, po. Pse mërë me i shytë qija të kotë mirat? Pse mërë me hongër lang të ko mish? E pite? Po dhe, tonë këtë luks me pas, pse mos me pas luksin? Kur ma mirë nuk o ko. Ka dhe o Allah e gëzuar që të falenderoj me mija qindra herë për të televizion, e për të gazetë. Që po bukurosh është më morën intervistë, sa mirë po vjen. Në këtë herë benzinit po i pëlqen. Pse jo? Në Bili bili po edhe merr në punë. A u merr në punë? Vëllai sa myshteri kam, visi se se këtë herë më po ku ti të bësh hellosh do. S'ka lidhje. Qysh ke punu ti 23 vjet dhe unë punoj. Veç me mi matora që kom po të ka herë, ku që më... Ose a më lanë mu veç me i prit me, me myshterit, ti rresi pas dikon, unë veç t'i pres myshterit, i tham, jo ma Klaudi është pak zonë, jo pas ja, pak lirohet. Bash, nga bash, përparësi të mi femnës gjithmonë. Po. Zoti Ti po, ti po i pret myshterit, a? Inshallah gjithmonë i kem motrat e suksesshme, e të mira, motrat. E unë çfarë pozite me pas të sonë s'di me ndreq motora. Sekretare është veç mi prit myshterit mi përgjith. Okay. Edhe të jeta si unë, edhe pa harrej ku pa kam këta bllak si pa dhe motora alete, besa pi këta bllak. Edhe qato mi shënuane. Harrej. Okej. A besa 500 euro, besa mi kil muj pa e di ka ka metën. Po. Do do i shë. E nuk po t'i kthejna. O jo, po. E qysh bre ton këtë njeri, nuk nja kthy. Harrojnë. Unë s'kisha mujtë me të bo keq ty vallaj. Po ka njeri që ma merr s'ma kthe, po ka njeri që më bjen shumë e ma shumë më fol. Kështu që barazpesh, po menojnë njerëzit që me Klaudin nuk din, nuk pashe. Unë e di këtë kush e merr e kush s'i kthe. Edhe kam kamerat e shoh fort mirë, po kurrë s'i tham. Ky është e bëj llaf si me ty kurrë s'i tham. E qysh po mundesh, pa ja u thonë, se s'kisha mujt, pa ja u thonë. Qashtu, se po, e, heshtja bro është e mirë ka herë, sa një mi fjalë ka vlerë. Mm -hmm. E sheh vërejnë atë disponimin, atë afrimin nga tina nuk e kam, unë i largohna, po. po këtë rriqë. Njerin veç është mirë, kur e sheh që nuk është taman qështu, veç lije që të kuma, edhe tërheqë ka dole. Tërheqja taktike, ato e banë me mendu që nuk është rregull diçka, ka po. bo një gabim, edhe përmison. Mm -hmm. A është kështu, mos ma barrosh që ti je me jo. shkollë, një pa shkollë. Jo, te nuk kisha mujtë me të qujtë ashtu, se përndryshe po dokesh edhe shumë i mençur, edhe të kemi ndjek, edhe një njeri që ka shumë humor të mirë, nuk mundet mu kon, mundet, duhet mu kon shumë i meçëm për me pas një humor të mirë, besoj. Humorin e baj, e baj me ven. Edhe humor i mirë, se po. kemi humore të ndryshme, por jo gjithmonë jemi i kujdesshëm në humorin tënd. Kështu që besoj që pasqyron mençuri. Po, bravo, faleminderit shumë për këto fjalë mira. Shumë për këtë kompliment, edhe pse i vetëdijshëm jam, nuk kam qef ka Të nuk pas me përshaj, o kalla është kukuri, është pali, e si kur dikush, nuk muj, unë kam qef seriozitet. A besoj që i bëj dastoriet mira ka herë. Mm -hmm. Veç i fëlliq dikush me gojë, do të me shly. Se në bën njerë se çdo sen unë e bëj spontane, po. spontanisht. S'po ditë është kështu në skenar TikTok, e qa? Skenar s'ka të në kur një. Mhm. Veti prej videot, veti qetë. Këtë vetë, sa kohë po të marrim i ndreq videot? Nuk, nuk e ndreqë mëre. Në fillim shkrang e posë në fund, s'di më gatë, është gëllop e gjuhë e bohën dëpëll virale. Balla pak i natës, dy që tiktokera që shmonohen, mi ndreq, mi montu, te javë ke marrë famën krejtve. E, tash ta marrë shembull, shumë ma bukur pa je ti që s'po lyhesh, je origjinalja, do që mundohen më lyje, më shlyje, me që ka killa se qerë kësane, po. atë në fakt, ti je bi origjinal. E që të jam më dha, origjinal. Çdo sen e bëj origjinal. Origjinali e pëlqen njerëzit. Po. Origjinali është dhe të mbetet po. origjinal gjithmonë. Ka vlerë, po kam qef me me dhonë këshilla edhe rinive se më pos sa interviste që dhonë, mesazhe që dhonë, mm -hmm. që dhonë, me vazhdu që të rrugë nëse dojnë emrin tem, edhe këtë pikë ku jam unë me mrri, do të me qenë senet mira. Po. Me fëlliqni, me falsifikat, me senet qia, me ndjenja qia, me inati, Po. Kur s'e nis përpara, i ka provu më dhe të gjitha. Ama, edhe jem nalë te ku jam. Te 23 vjetë provoj, edhe po thu që ke pas gjithë pozitivitet në punë. Kur u kanë dita që je bo mas shumti nervoz në punë? A e mon me naj ditë që je bo shumë nervoz në punë e ke gjujt naj motor? Me gju s'i gjuj. S'e ke gjujt kurrë naj motor, a? Ja, me gju s'i gjuj. Naj mjet, kështu? Naj mjet, kur m'i harrojnë punëtorët në shi, për shembull, është e kom rregullu e ku ti shë në shi që i ka, i ka mm -hmm. zovonja, shefi i dëmton dhe sene. Veç moskujdesi, ai m'u myt. Edhe pse i falenderoj. E qysh është Maklaudi nervoz? Çfarë personi është nervoz Maklaudi? Më nervoz ma shumë edhe më dhimet, vetëm që po na ikë rinia, se kam qef venin tem. Në ekstrem, diqysh venin tem e du shumë, bre. Njerëzit e me... venin tonë, valla. Seriozisht? Vallaj, po. Ke po shka bëj edhe ho shumë komentet që ja marrë kur thom rinia do të nalën. Po është problemi në, në krye, bedin. Po. Tonë përdim qeveri, se rini mhm. me nalë, rini ma të poshtë se tonën, ma së njërë se në kasim konë, nuk ka bre. Po, a p'ju bojna thirrje bashkë në nisë pra për me nejt në Kosovë? E në nisë me këtë bukuroshe në gëzune, respekt për ta, jo kështë mi thonë, jo kështë mi lutë, ata që janë shku, që se në kanë gjithë vetën, që janë asane, asane na. punojnë, se ka punë edhe në Kosovë. Kthehi që kam joro mirë. Edhe ju që keni shku këta, no? Se që çfarë njerëz pozitiv ka Kosova. Që çfarë bukuroshe kemi këtu? Që çfarë njerëz pozitiv? Që këtë bukuroshe në lëmë këtë, më që me orë këtu, për shumë më feju, më martu me kësi bukuroshe, ju i një jashtë. Ja, ja, kështu nuk kthehen. Hmm? Ma mirë me këthi ndryshe, se s'kthehen për mu, s'besoj. Që është kthehen, më rë, engjëlli Allahit, o, e në një bre, ku ku për një. Për ndryshe, kush nuk merr komplimente gjatë ditës, mund me ardhë te Maklaudi se komplimentet këto nuk mungojnë. Edhe mos harroni se nuk është parja gjithçka. S'është. Parja është veç një shërbim. Po jetoni jetën në mënyrën më të mirë të mundshme. Po. Keni keni këshilla me marr boll. Hini ka ka njerëz mirë, merrni se keni m'ja pa hajrin. Veni huj, është gjithmonë i huj. Dhe aty ku me të shku jeta, ki me plak, ki me dalë pension, edhe gjithmonë ki me konë njeri i huj. Po. A po më tregon tash me ndreq naj motor? Një mama për e një me t'i kthejmë, se në as po ndurës pa bre që, a i të lyp punëtor? Që çfarë shefi muni me pas me kthy n'Kosovë? Që çfarë menaxhere tani keni me pas? Sekretare shka. Sekretare, po, më fal. Po qëre, e arrit postin e arrit një... Po, po njëherë, po vazhdojna sekretarisht, tani që të pëlqejnë punë, mund është me ngrit në pozitë. Po, valloj, tani... Uniformën e kam. Tani të hypi në katën e dytë, kam Atje është ma pas edhe po, që kur zëj, se ke pas fatin me ardhë te Maklaudi. Po, jam shumë me fat për besë, shyqyr që jam gazetare dhe erdha me të vizitu, se për ndryshe me motora unë nuk mirë. Edhe unë jam, edhe unë jam shumë me fat që e ardhe me marrë intervist, intervista më e bukur që kom bo ndonjëherë. Po ti në gazetarë të tjera. Edhe kam për, me, për, për gazetarë tjerë që janë komë në orës, secili gazetar që vjen e ban punën më të mirë se tjetra. Ma të mirë se punën tame? Që po, që që është të më thonë, a më shumë me, me ty dëshyshë më ke bojnë dhe pyetje që si më kanë bërë tjerët. A po? Gjithë rësia është, a ke po gjithë thëtë njeri që ka të rej. Po. Edhe thëtë, qysh je, nuk vetë qysh je ka dje, par dje. Po, mu personalisht, më interes, më interesoj personalisht për këto pyetje, se të kum pa veç në TikTok. Edhe prapë edhe me pas pa dikon rrugë edhe pak a mirë të kisha bo qëto pyetje. A po, a? Po. Se njerëz pozitiv mi don zemra. Mi don loçka, mi don zemra, mi don shpirti. Edhe kështu që me dihen, kur se është mirë më morë me të kalumën. E kalume është e kalume ka ecë, a jetë në rëhirë. Do më morë me tashmen. E... Të ardhmen nuk e dim sigurt, e kalumja vetëm histori. A lexon shumë, Maklaud? Vallohe, jo, pe di që po shka menja. E ku p'i këto shprehje, shumë i lexushëm po dokesh, me të vërtetë. A po ma bën rrafsh, më rrafsh? Jo, për besë nuk po ta bëj rrafsh, po shumë i lexushëm dokesh. Ma ke dhonë një farë energjie, nuk e di pse. Seriozisht më ke çliru fort, fort, fort. Interesant, ha? Interesant, bravo, ti ke me arrit. Ke me arrit, ke m'u bo gazetare famshme me Klaudi, këtë thëtë. Ta jep notën, sikur me dhe vulë, apo si një gjip, që ka shumë e aftë, shumë e qartë. Edhe punën e tonë do me marrë një zanat vogël pa këtu, kështu A do me dhezë me po, bukuroshat? Po, po, po. Ti po. pa feju, pa martu? S'po ka, di jam pozitiv. Pak ma shpejt. O, nuk po muj. Ja. O, nuk po muj. Zënë që jetë janë e flakë dhe shuqës, bë. Që ja ki në motë, Nuk ja kam inati kërkujna. Kush pa? pa haqe motra tona, s'din me punu, s'din me dhezë motorin. Dina dhe me pre dru, bala. Dina, vëllai të gjitha. Krejt i dina. Vëllai, popull ma i mirë se shqiptori nuk ka. Nuk ka në botë, s'ka. Po ma, McLeod kështu me ta Feja shqiptare dhe shqiptaria. Po, valla, po. shqiptaria është... Edhe është një shprehje? Nuk ka kisha as xhamia, feja jonë shqiptaria. Ah, ja s'pa të valla, me forosja. Du me të pytë kështu përveç mjeshtër i motorave si profesion, a të ka mbet peng ndonjë profesion tjetër? Që kom kalu e profesione e kom ndru ja 5-6 profesione. Mm -hmm. Po shta më ka shku koha pak të po e kom zonë. Mm -hmm. Për ndërtim se ka desh, e kom pravu në, në, në pazar kom punu. A po? Uh. Ke shit motorra atje, besoja? Në pazar jam i vetmi dhe i pari që në kombi kom bo rofta, ja kom fillu këti profesionit, kësaj xehtarie me punu. Po. Brusalica për mashina hita, ato ja kom fillu. Ja pas që po hajë E kom po shoqninë e mirë, gjithmonë, myshterit e mirë, dhe punëtorët e mirë, me ka qenë për një gjithmonë. E pse kom ndrru punëtorë, kom po, se ju qenin po. vetët e sene, po unë jam i knaqun, jam i lumtur. Po. A besë? A të falenderojnë punëtorët kur shohin kështu? Që ja, kaloj mirë, kem, unë, unë jam njeri pozitiv bre, Unë jam i lumtur kur muj me bo të lumtur dikën, kur muj me dalë një nxënës i mirë prej dorës tem, unë shumë i lumtur, nuk merrna me, me, me mm -hmm. ato hiç, veç sukses, çdo kuj i, i, i dëshiroj. Edhe jo veç neve këto, po edhe shka janë e, jashtë Kosovë, për shembull, Maqedoni, që ka kolegë që punojnë profesionin tem, ju dëshiroj sukses. Nuk i nati kështu. Absolut, po nëse në dikush ma ka inatin, vetëm me punë mund me kalu. Jo me inatin, me xhelozia, me mesazhet që ja. Nëse në mbarë kërgja. A po të ndikojnë Unë komentet, unë komentet kur si shlyja, ke po? Po. Pa ndikojnë në, në emocionet e tua, komentet po negative? Po shka, jo, bre, jo, bëse unë ata që shkruan, pak shkruan, edhe 10%, 15%, s'besoj. Po, janë shumë troll, troll janë, komente edhe, pozitive. Edhe, edhe ko që më provokojnë, a pe din, që shpara gëjë, ne? Më provokojnë, edhe më provokime, po, a, mo serioze komente nuk kam se di vetën. E di vetën jam origjinali edhe s'baj sene të këqija dhe nuk silla keq me njeri të gjallë. Mm -hmm. Absolut po. korriq. Po. Unë e për nuk i shih komentet. Ka shumë tiktokerës që i komentet. Po, i fshin. Po, i po. fshin, po s'e shkruan hiç. Po. E unë i gjuj, vëp, as mira me ta hiç. Kur s'i lexon? Jo, më është farë, më ka të zëjnë, që është linja. Klient, klientela ime. Dje për Gjermani e shohë njoni hale pa shku në shpi vetë, tha më nalë me të po, tha, më kapi për qafë, po. Ma Prej Gjermanisë direkt e jo. A besa. Shumë njerëz pa ka bili do i postoj dhe ju. Po. Që të ham, hade, a ka mundësi bre me dorë me i fote me bo me ty bre? O njeri pozitiv, o ta hunë sha zemër, në lumë Kosova që të ka ty jo bu. Po, po a i ka pengu ndonjë familjarit juj kjo fama juve në TikTok? Për shembull bashkëshortja të ka thonë mos posto najherë. Ja, e ngër, kur më jesh fare jam, diçka është e lumtur. Është e lumtur me këto arritje të juaja. Është e lumtur se kur dalën, kur dalën në qytet, apse dalë rrallë, unë veç të bo foto rri. Asaj shkën koha, merre kohë, merre çka dush, unë rri me njerëz të më bo foto. Nuk i jep presion, hajde ma shpejt. Je ju presion, a pa një mund shkën koha me njerëz po. se a, ta marrin foto, ta bëjnë video, e mirë me punë vete, dhe më mm -hmm. e shesh pa njeri jam, dy po. njerëz shumë. Më nalin rrugë, të bëjnë foto me kerr, e çelin xhamin, spiratin, këtu me orë ditën, ditë e lumë me peskami, shkon me shtërive. Po. Se dim që jam pozitiv, baba McLeod, McLeodi, ma i forti, ma i miri, ma, ma shkërtë fjalë të mira, po. shami nuk kam. Nuk i shami. Absolut. Absolut. Se e vetë puna, e, qashtu jam i lindën edhe kam me vazhdu deri n'vdekje, edhe djalit kam ja lënë trashëgimi, profesionin tem edhe me kon original si korone. Edhe veç është, 4 vjetë e gjysë që ka, ka gjafort e shkatërron që tonë. Po. Bili, bili edhe jesë, po s'guxoj me i benzin. A po? Po. Pas kanë gja pra ty. Original, ai veç ma, veç ma ka luft. Shpresojmë, shpresojmë ta kemi edhe një McLeod dytë, le ta përjetojnë edhe gjenerata tjera me pas një njeri pozitiv në rrethin e tyre, siç të kemi ne juve. E, po ju du me ju falenderu shumë për kohën që ndajtët me ne, edhe shpresoj që veç suksese ma të mdhaja se këto që i keni arrit. E deshta me thonë, pi dështimeve, se po më bjen mendje, mm -hmm. pi dështimeve kurrë s'po bëj me ftu njeri. Dështimi, humbja, ish pushimore e fitoreve të reja. Sen që e kom provu. Sa herë kom dështu, jam dëshpru, kom hup, rrap, për që më nërë kom e nu, edhe fitore e re. Tani ma të gabim s'e bën, Po, nuk e bën, po, ja. Bosh ma i fort, shumë ma i fort po. bosh, se çdo, çdo shkollë paguhet mm me gërbaq. Kështu që është kënaqësi që të dhash intervistë, dhe intervistë shumë bukur edhe pa lu veni, që ki qef bojmë po, po ndryshme, po bojmë. edhe te pika të ura, ke po atje, kom vllau. Po, po, a shkojmë edhe atje. Vllau Italie, po. Po. Or vllau pi Italie, që shka të më shka, çfarë vlerë ka të mua vllau. Më ka po që s'pa muj mi moj dy puna, dy lokale, dy pika. Prej Italisë ka ardhë me punu Itali ka shky letër rëm, i gjujti edhe orë të punu edhe. E ka po? lanë Italin, apo ka llogari me punu këto me lanë Italin? Po të po të kallzoj është rruga, s'po tham sa Italisë, po sa Italisë ma e madhe nuk po sa Italisë e nxjerr, edhe nuk është rruga gjithçka me njerëz të bre. Po. Jenë vend tonin bre. A po nihet më rahat ai? Që është më ku për mua ba që kom humb kohën atje me njerëz të huaj me stres, të tranu, që është ta bëha etiketa, vishin faktura, Ti të të shmend të shkon. Po. Në qetësi, ku del rrugët tonë, përshëndetin, të respektojnë këmë vëllezër tonë. O, vëlla, shëllë që me thonë veni, vend lindja është. Guri ronë, ku përshën? Në vend vetë. A ka fjalë? S'ka fjalë. E këtu çka të kanë metë në rrugë? Në rrugë nuk metën, po pak, para se me ardhë ju, mi pruni njeri, është një po. firmë serioze, orë pis lartit, s'po bëj me emën, krejt, veç i bjen thes edhe ka vlerë bajagi t'madhe, po më beson. Nuk më intereson më po. veç du me mirë mirë. Po. Edhe, edhe motorët të vijnë mi ble, se kam edhe në shitje, a pe do të madhe, a pe do të vogël, a pe do më shtrejt, a do më të lirë, me këllot, ty të besojmë, besimi është i madh. Po. Me që kisha desh me thonë, rinis, edhe kush na sheh, runi besimin, bëni me besu njerëzia se besimi kish vlerë të madhe. Ishin dyert xhenetit, ishin dyert mëdha. Suksesit, besoj. Ishin dyert suksesit, besimi, kaq krejt dyert çeli kam, besa. Për në banka me shku kredi, Wallahi milionin e marrë që po duke milo. Milo pak problem. Kështu që është dera çelë kur është besimi, për besimin. Kështu venin e mirë, ma klad. Po, ka derë zoti, venin, edhe e, për tavolina. Po? Që është tavolina të punës i kam? Po. Nëse edhe krejt i këshyrum. Okay. Jo me një tavolinë me dy. Mirë pas, e mirë edhe mjetë e këgjë, qysh po mundesh me i majtë men të në këto seno me Të një ka një i maj men edhe që që të me shni dorën, e di shako. Po, a? E kështu, a të ka ndodhë najherë mi po ndër motorat? Vallaj, po. Po, a? Qa është merakli i tyne? Dhe motora, dhe motora që s'muj me rregullu, si në po. qëlloj, jam me stres, me nervoza, me dhe me kallabllak ma, si në qëlloj, në të analizoj, ku ja dha, pse ja dha, pse se në krejva. Zhbrëm ca bavi, sa në të veta, rrap, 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 do mbrëm. Po. Janë dhe momente ka herë se stresi e bëtë vetën, nervoza. Uh mhm. -huh. E kështu që në qetësia më një më herë. Se po. kam në arkes tepër, po më ka hojë lumi Allah, kapacitet trunin e kam. Edhe kam me shumë giga. me shumë giga. me gigabajt më. Kështu po. që një tavolinë kam që atje që punojmë jashtë, mm -hmm. që janë sërish një mana heq. Po. E dyta, Qyre e treta, po? plot me mall, e katërta, e pesta, unë i bëj thjeshta, nuk i bëj të hijshme. Po. Ja, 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 nuk i bëj të hijshme. Ama, e mirë po doken kështu. Po, po doken. Të në Slloven, ka të mëdha, së që po. ushin heq edhe myshterisë klientit nuk i intereson ti A ki xham, a ki pasqyrë, a ki po. keramikë. I intereson puna, më ka në mirë. Puna, po të shkon mal, me kry punë edhe me funksionu. Që po. është me kësure. Dhe më kjo tavolinën tjetër, të kom bo rreth e rreth, por mos jenë myshteria me hi mrena, me pi ujna, çaj, kafe. Krejt vetë i keni maru këto, e keni ndreq. Me këtë durë. Me këtë durë të gobavta. Jo, më së ashtu. Edhe kam dhe veçanti pak më ndryshe të tjerët. Unë e kam që klienti kur vjen këtu. Mhm. Me po shka pa punoj, me po punën tem në synë që të me ko. Po. Jo të kom rrokë të më thonë. Baki këtë sanet janë rënë, po i konë zama së që më Po. Rri që të edhe sheh vetë. Pa, pa befasu konë të regjina. Po. Kam edhe kënena, unë mi po. Po. Të kam tërmera, e që kemi rregullu në umin dë, edhe si janë orë mi morë, të mashinat bojt, kam pjesë kënena. Të erë me të qelë, se s'po mu i mi krytë gjitha. Po, po, po shumica janë të mijat, nuk i kam shumë e rëndësi, edhe kënena... Ka gjo punë, ka gjo. Jo, ka gjo, po me, ti një ardhë, mos jo kryer orë i punës. Po. E, se me pas orë ma herët, s'kisha mujtë edhe në shtamë intervistë me bo, po, E, po. po desh me gjetë për këtë bukuroshe, për këtë gazetare tonë, në më Kosova që të ka kënaqësi. O, Shumë e faleminderit aftë shumë prej koke. juve, shumë faleminderit. E nuk kisha mujtë me intervistë, po e kisha gjetë kohën. E t'ja vleka. Faleminderit shumë. E, kemë sene ndryshme edhe për nërë, në avle që ke, a ka benzin? Që do Jo, mund për çka me- shërben? Të e maj për klienta ma shumë që për gurbetqarë kur vinë, ju ka bo bori 2-3 metra për Po. din. Ju ka bo i madh, Po. edhe... Mos e dë, mos e dë, që pa që këna? Dale. Ke hinë një vodhë, moja, Po. luga, shako, E ku pi gjen ti këto pajisje, ku pi merr? Mi bin, mi bin vllazënia, ke për Gjermania ka punë dikon. A, vëlla. po? Që numri bën që, që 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 se kam marrë me fokus. A është numër gjerman? Po, plus 4 9. Po, me Klaudin nga se di është e vërtet i drejtë, zotin i ma. Unë s'ka, rana, s'kam E nevojë. dhurat ka ardhë kjo, besoj? E, ma ka dhonë, jo bash dhurat, po si dhurat, gati hash edhe unë e kom e dhonë njerëz, kush ka nevojë, dikush ma pagun, dikush hiç. Se Po. ma ma hongën një vëlla të emin, gjarë me zotin e rujt, e unë të pas mjetë e bëll, nuk një na mirë. Edhe ma lonë gjysë një fjallë që atje, se po mbinë menën të bulla. Po. Si na si popull dihem pak diqysh si, si më të veçantë si tjerë, bre, diqysh, s'di pse. Çka jena të veçantë na? Çka po menon që kemi të veçantë? Xhelozi bre kem diqysh, inati, pse boni, pse asi. Pa një besoj që mirë është kjo me Amo- pas inati pak për punë. Inati po po në. Po. Diqysh, tanat e folë shqiptari është shumë njeri mirë, shumë njeri zemën e madhe. Mhm. Me po të smut, me i ndikant një mën, ta fol, ta fol me i ndjep me të po. Po. Ta fol banesën, ta fol kjerën, ta fol tokën, ta fol shpinë. Po, Suksesi s'më me ta zgodojnë me ta fol. po e E unë vërtet. jam pak, s'di gjë, unë pak nështë ma ndryshe, ku të shet ty që je i suksesshëm. Mhm. A besë, suksesit më bën të lumtur mu. Po, Kur jeti e fort, po marr shembull të ti, Po. inshallah që më në qetë që. inshallah krejt, krejt je e kemi ti? suksesin a mirë. Kur jeti e këshia, miki, dashamiri i fort, po ti ti që hojrën. Po, po dhe. Nga është është një mën, a me konë që shko vëlloj, do të zheve qerën është, do të minimuës, E vërtet, prishë bash. është, ej, nështë mund minimuës, dhe minimuës, as pa Po. po në, në vëlloj pa qërën, unë me shtu unë me dile, pa po në, s'pa kam bajram kërë, asë në gjërgjës. Po, Me krejt po punë, mundohemi. jo dhe me këlla që ka lejs ka laj, jo dhe me këlla që në terë, Me punë, me zoni punë. terë, të loj, loj biloj, që edhe qetë po më hinë mena, se s'pa kam vaka herë pa harrej derë me mshilë. E krejt këto dy objekte janë e, E, tuata. këto, për këto objekte, e, mirë që në vete, të jenë miqës. A po, edhe migja, migja të kanë ndihmu, a? Rënofshin me gjallor për zote. Unë ja kom pohoj miqës tem, unë është në Austri, në Mhm. Vjenë. E falenderoj, inshallah zote me gjithë familje se mu më ka pshtu, unë ja kom pohoj shumë. Po, Mere miq ka hon, por në, veç po në, po nuk i ka ro pishmonit, e ka po që ka po. bo bo me këtë vend, edhe ka bo bo me djali vllavit, e më përcjell atje me ka krejt. Di që është i farë emocioni, i farë ndjenje e mirë, ka është mm -hmm. vetin havo. Po. Kështu që e respektoj Hesen Goshin. Po E në vendit tina. respektojmë edhe ne. Vendi jam është atje. E Nga së dhe tutje respekt veçantë edhe për migjën. Faleminderit shumë, që veç pozitivitetin që që përkro. A ki që me një mana? E, Po, besoj, po, nëse ka dritë mjaftueshëm. Mas më go, veç mas më go, se po më zërë. Të, s'është interesant për klienta, për Po? shikues. O, është sa shumë motorra. A besë verë që kjo avninja që pa vje ka herë e, lullën në fërë, Mhm. e mbjek farë klapimi, një herë avne. Më kesh pas do gjumë që tu. Ku është që ova pra po më umin pritë se në sabah, nuk. Edhe, Edhe për kesh pas blu me qeve, plot shtilla, kur penin sabah të ferë këtë herë, të qenit të leja, është haj, më zë ma keq, haj, maro kisha që tu ke flejt, ha? Që to. Që ka shumë po i donë Qa është motorat. i du motorat edhe nga që fa tham, unë e gjelin edhe deka ka më marrë për motora për shtila, sa ke po që që ka ca herë një kryq. Po bre, Kanë me a të ka dorë ra një në herë në motor Ka ra po e në rëshe, sepse zotit e unë. Thujnë. Po a? Hajtë ka dole E pa kështu a i vërosh. lëndu në herë për në motor? Po lëndu në vëllohe, më hinë ka herë që geri, ëmë për tej. Po a? Po vëllohe, po të kalzoj, po nuk e bajt mo edhe një herë, tu s'di çka kesh të bo, më rshidin të sigurisat motorë, zhkëllëng, a bese që krjena më ka dole, veç e kësha. A u mjekove? O mota më mbrot lek, pa shkoshëm një më më mbrot lek. Veç e kom shirë që një, rëngë, je ka. Edhe sen. Benzini kom shirë, s'ko qa. Benzini qitë që ashtu a? I gurit, i gurit. Besimin njerit me posë vetë vete, bre. Këtu për në modë, këtu kam motora që punojnë, mili. A po na dëshmon a një që punon? Që ko kanë shumë të ndaj këtu po duken që s'janë gjendje për me punu. E, me pravua, s'ba pa pravua. Ja, vlla s'bën, pa e provu. Pa sa më do dojna me të zonë kështë. E la që të më në pak, po i besej ka gja shumë vetë vetës. Hajde ta shohim. S'besej që më bojnë hurë, ta sa ndimin bërë, më kanë bu. Hurë dhe që do të provoj për hajku. Së dhe zmë, të ka benzin, ashtë s'ka benzin. E, Nuk të lanë lëq. Ma kanë do besë se s'ka me të shtu. A për demu? Hajde, këshyrë. A para e ka me Klaudi? Jo, nuk thash, nuk A pa thash neshe ashtu. dhe Nuk po e thash. dhe dhe po. Nuk thash ashtu. Po s'dija dhe jezin thonë, nuk e po të atë besimin që du me pos. Ma Klaud, ëm, të përgëzoj shumë për punën që jetu e bo sinqerisht. Edhe të kisha thonë mos ndrysho, rri që shto i sinqert, njerëz ka nevojë për sinqeritetin dhe pozitivitetin tënd. Edhe faleminderit shumë që na i hape sot dyert e punëtorisë këtu. Është nder edhe kënaqësi, unë jam shumë i privilegjuar, shumë i nderuar dhe shumë i respektuar që më keni ardhur, ju shumë televizion Kurora TV, ku më postoret juja vetëm bukrat mira. Apo, atë kom Edhe pëlqyer për një gazetare të shkëlqyeshme, hale orë nuk më ko, edhe pse më kanë orë shumë, shumë e bukur, shumë e shkëlqyeshme. E, sigurisht me shkollë e ki, nuk e ki ti, Po, po. siguroni pa shkollë, po kom arrit. Po ke Nuk, kry nuk punën. du me bo asë krahasime për besë, nuk du mi me thonë që dikush është me shkollë, dikush pa shkollë, se shkolla nuk të bën njeri, thojnë ka ona jem. I qashtë edhe unë, qashtë është dhe përvoja pa do kë shkollë, Po. përvoja, përvoja, përvoja pa do kë shkollë e për të shkollë. Unë si kom me kry fakultet, më thojnë shumë mas ke kry Po, në ne fakultet. thash edhe ma herët që je shumë i lezueshëm, edhe po du me t'i uru tana të mirat në jetë, juve edhe familjes tonë. Faleminderit, t'ja urojmë të gjitha të mirat, këtë vëllezërve tonë, këtë ndjekësave tonë, klientelës time të bukur. Që më ka pru këtu ku jam, jam falenderues ditën edhe natën. S'muj m'ja u kthy falenderimet, se me Klaudi nuk ka rastisht edhe nuk i marrë veç vetën në këto. Kështu që me Klaudi më më po në vëzh në herë, e, se kam narkes ka herë. Njerëzit që mos menoni që e kom rrit mendën në diçka, se kam qef mi falenderu të gjithë dhe ju falenderoj pa mos, se fol juve, të lumit Allah, jem këtu ku jam. Po, me Klaud ne e dim që ju e keni shprehje me bo shqiponjën, a e kish me bo shqiponjën bashkë? Bashk, a me dorë, e, Po, me dorë. respekt për këtë bukuroshe. Respekt për juve. Faleminderit shumë. Kalofshim.